Pusha kyçe. EU Civil Protection Mechanism. Për shembull Shqipëria do të bashkohet me përmbrojtjen civile evropiane. Dhe kjo do të rrisë pikërisht përballjen që Shqipëria do të ketë mbi emergjencat civile, mbi tërmetet apo aspektet e tjera të dëmëve të ndryshme, mënyrë të tillë që bashkimi evropian do të jetë aty sa dhe do të mbështes sa herë që do të ketë shkaqe të tilla. Maqedonia e Veriut shumë shpejt do të shqyrtojmë ne marrëveshjen Frontex. Pra që do të jetë dislokimi i Frontexit në kufit e Maqedonisë të Veriut. Dhe Dimitër, ti mund të mbështetesh tek mbështetja ime që të gjitha ligjet do të përkthehen në gjuhën maqedone pa fusnota dhe të gjitha do të jenë në gjuhën maqedonase. Dhe pika e tretë është që përfitimet do të vijojnë teksa ju do të keni rrugën drejt BE-s. Do të ketë një rritje të investimeve, do të ketë bashkëpunime të ndryshme në fusha kyçe si energjia dhe transporti. Ju do të maksimizoni impaktin e fondeve të BE-s, që do të thotë punësime të reja, mundësi të reja, dhe pikërisht për këtë kanë pritur kaq gjatë qytetarët tuaj dhe që kanë punuar kaq shumë dhe që e meritojnë. Në fund, Kryeministër Rama, i dashur Edi, Kryeministër Kovaçevski, i dashur Dimitër, dhe të drejtojmë personalisht. Ju keni treguar kaq shumë leadership, vizion. Ju keni treguar durim strategjik me sasi të mëdha. Dhe ju thjesht kaq, por në këto kohë me sfidat të mëdha të sulmit brutal rus, ju keni treguar pikërisht bashkimin tuaj me vlerat evropiane si partner të vërtet, dhe prandaj personalisht do doja t'ju falenderoj. Kryeministër Fiala, Petar, urime, sepse fillimi i negociatave i Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut është një sukses i presidencës çeke. Dhe kjo është ngritur normalisht edhe nga puna e presidencave të mëparshme, dhe ju do të luani një rol të rëndësishëm që ky proces të shkojë përpara. Populli shqiptar dhe ai i Maqedonisë së Veriut e meriton. Dhe ne të gjithë do të jemi bashkë ku një ditë ne do të presim si Maqedoninë dhe Shqipërinë si të barabartë.